Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe jap mësim online në matematik. Po doj mi krahasu këto dy shembuj të, domethënë, në dy videot e kaluara, ku kem pas një herë vektorin 043 dhe një herë vektorin 050. Ja, po dojmë edhe i herë këto me rishiku këtë. Kur e kem dy vektor, ne mundem me, dhe thot, ata dy vektor me i, dhe thot mundem të dy vektorët me i lëviz në vektor pozit, dhe më thonë në aty ku i kem koordinatat 0, 0, 0, dhe mes aty në dy vektorëve, dhe thot i kem këto një kënd. Tani marim këta dy vektorë dhe i qesim këtu në, dhe thot i shkurtojmë të dytë, dhe i kem këtu vektor njësin. Do të thëtë të dytë po e shkurtojmë këtu në gjatësin një. Dhe i kem këtu gjatësin një dhe ka poshtë gjithashtu gjatësin një. Këtu e kem një qerek rrethi dhe tani këtë vektorin këtu, po thras këtë vektorin A dhe këtë vektorin këtu B, apo A dhe B kështu, vektorin A këtu dhe vektorin B, e shkurtojmë në të dytë në vektor njësin EA dhe EB. Do të thotë e kemi ka poshtash vektorin. Do të thotë e kemi ka poshtë e kemi vektorin. EB dhe kënde e kemë vektorin EA. Të shënat të dy vektorët po i lëvizim ka të poshtë. Në një farë mënyre. Pas i kemë lëviz aty, na i kemë një kënd mes të një dy vektorëve, a i kënd e thirët fi. Kër i lidhëm na këta dy, dhe thotë kër i transmitojmë tani këtë vektorin EA këtu, në vektorin EB, na e dim që ka poshtë, gjindët dhe thotë, kozinus fi në kalkulojmë për mes, dhe më thonë kjo është formula, këtu, barazi, vektori A, herë vektorin B, pjestu për gjatësi në vektorit A, dhe gjatësi në vektorit B, dhe thotë, kjo në del, pasi e kalkulojmë, skalar produktin. Nëse përkundrazi duhet me ditë këtë gjatësi këto, nëse duhet këtë gjatësi këto me kalkulu, na thjesht e përdorim tjetër formulë, e përdorim formulën e, do më thonë këtu e gjejmë sinus nga fi. Sinus nga fi. Dhe këtu nuk e përdorim skalar produktin, por vektor produktin. Nuk është këj x i boshtit x, por shaja për vektor produktin. Dhe e kalkulojmë në këtë mënyrë. Do të thotë, na duhet gjithmonë me kuptu se qka po, do më thonë qka po bojmë. Ose kemë këtu kozinus fi, të cilën po e kalkulojmë, ose sinus fi. Varsish nga, do më thonë, nga detyra, varsish nga informatat e cilat i kemë, apo të cilat informata kërkohen nga të dyra, na duhet me përdorë ose kozinus fi ose sinus fi. Në video të radhës do e kalkulojmë, do të thotë çdo herë kozinus fi, por edhe sinus fi. Që të kemë, do të thotë këto dy formula, të mësojmë mirë dhe të jemë në gjendje me zgjedh probleme të kësaj natyre, në mënyrë të sigurt dhe të shpejtë.